Përshëndetje dhe mirë se vini në edhe një podcast përmes meje, ku podcasti jonë në sonte ka ndirin të mirëpriet një grua që flet me dhimbje, por vepron me forcë. Është ajo Liridona Beqiri, ajo është një aktiviste, juriste me profesion, këshilltare politike dhe një grua që ngre zërin për shumë çështje që lidhen me gratë, posaçërisht me shëndetjen e gruas dhe jo vetëm. Unë kam nderin që ta kem Liridonën këtu pranë meje për të zhvilluar një bashkëbisedim që ndoshta do ta sjellim një Liridon pak më ndryshe, pasi të kemi pa shpesh nëpër media, je e pranishme për në qoftë në debate politike apo edhe për të folë për aktivizmin tënd, po kësaj radhe do ta zbulojmë edhe një anë tjetër të Liridonës. Përshëndetje Kaltrina, faleminderit shumë për ftesën. Ishe ca subjektive në fjalët edhe konsideratën që kishe për mua, po pa që di, ne jemi mike të shtirjeve të jetës për ata që se din, dhe sonte jam këtu në një pozicion pak më të sikletshëm, le të them, sepse duhet të përgjigjem për pyetje që ti tani më i din dhe për pyetje këshilla nga të cilat kam marrë edhe nga ti për shumë çështje. Të lutem. Po për atë, pikërisht për këtë çështje, unë do të mundohem që ta nxjerr atë Liridonën që unë e njoh. Bën ashtu. Uroj ta nxjerr. Okej. Atëherë do ta nisi pikërisht tek arsyeja se ti nise, domethënë publiku më i gjerë ty të njeh si aktiviste, kryesisht ke nisur me organizata të ndryshme që merren me shëndetjen e gruas, në këtë rast me të prekurat nga kanceri i gjirit, dhe arsyeja sepse ti ke nisur, domethënë këtë rrugtim, është diçka më e thellë dhe më personale. Ti e ke theksuar disa herë edhe nëpër intervista të tjera që arsyeja pse ti je angazhuar dhe aktivizuar ka qenë pikërisht historia e familjes tënde. Ti dhe familja jote keni humbur pikërisht njeriu më të dashur, në këtë rast nënën, e cila nuk arriti që ta përballoj këtë betejë. Sa vjeçare ke qenë ti kur për herë të parë jeni përballë me luftën me kancerin me nënën? Sigurisht pasi ai rrugtim ka qenë disa vjet i gjatë derisa përfundoi. Unë e kam theksuar edhe ndaljet time tjera publike që kjo është një nga çështjet më jetike, të cilën unë e kam përjetuar në çdo pore, le të them, qelizore të qenies njeri që mund të përballoj, dhe po çdo herë flas jo me një ton shfrenues apo specifik për të treguar që kjo është një sëmundje apo një tragjedi që mund të ndodhë një familje që mund të tërëzon moralisht, por e flas si diçka që duhet të inspiroj breza të tjerë për mos ta përjetuar atë që kemi përjetuar ne. Lufta me kancerin e gjirit, po, është një betejë shumë personale ime, sepse e kam prekur në qenjen e nënës time, në një moshë kur unë nuk dija realisht se çfarë do të thotë termi kancer, nuk dija se çfarë do të thonë pasojat për të përballur me një sëmundje të tillë, për ta sfiduar jetën në vrazhdësinë që ajo të jep, dhe duke mos kuptuar që je e fortë atë sa e dëshmon më pas. Kam qenë vetëm 14 vjeç, ti e di që kemi qenë në vit të parë në shkollë të mesme kur kam kuptuar sëmundjen e nënës time. Në ato kohë mund të them që nuk ndryshoi vetëm jeta jon, po thjesht jeta u ndal për pak, ashtu siç nuk di një zemër të TikTokon më, ishte e njëjta edhe lajmi kur ne morëm, dhe ishin vetëm më pak se 4 vite jetë, me shumë sfida, me shumë lodhje, net pa gjumë, domethënë të shohish njeriu më të shtrenjtë në atë pozitë, duke luftuar me jetën, nuk është as pak e lehtë, mirë po them që sfidat e rënda janë për njerëz që mund të durojnë, dhe jo rastësisht e konsideroj edhe veten sot si një grua e fortë që di t'i bëj ballë situatave të tilla. Dhe dikun, siç thash, më pak se 4 vite u përballa me atë që kishin frikë realisht, edhe ta përmendnim edhe ta prisnim. Në moshën 17 vjeçe timen e humba nënën time, dhe me nënën time në fakt nuk humba vetëm me njeriun e dashur, po e humba edhe atë ndjenjen e pafajësisë ndaj jetës. E humba për një çast edhe ndjenjen e empatisë ndaj çdo procesi jetësor, sepse normalisht të shembët bota dhe nuk e ke më atë sensin për t'i parë apo për t'i gjykuar gjërat ashtu siç janë.
por kuptova që për një dhimbje të tillë duhet të jesh mjaftueshëm i durueshëm dhe përtej asaj, dhe që nga ajo ditë them se çdo veprim i imi ka pasur një hije të saj, çdo veprim imi ka pasur një ndjesi urgjence dhe një ndjesi përgjegjësie, prandaj dhe Si ti në atë fillova periudhë, domethënë, përpos dhimbjes që ke përjetuar, menjëherë të është dhënë edhe një përgjegjësi mora një rol të dubluar, le të them, jo vetëm si motër, motra më e madhe, të kujdesesh jo vetëm si motër, për... por edhe si një nënë e dytë për vllaun dhe motrën time, po si dhe një bashkëllëtar jetë, le të them, për babain tim, sepse ne ishim me një moshë shumë të re dhe patjetër që kishte nevojë, le të them, për një dorë që do t'ia shmang ato përgjegjësitë apo impenjimet si baba dhe si nën në të njëjtën kohë. Sigurisht, ta kujtosh atë periudhë, është periudhë e dhimbshme dhe derisa ti po flet edhe unë po emocionohem bashkë me ty. Nga kjo që e theksove ti pak më përpara, do të thënë, nuk e keni ditur se për çfarë po bëhet fjalë, nuk e keni njohur se mundje, nuk e keni ditë situatën. Ndoshta edhe vetë mami në këtë rast nuk e ka ditë se me çfarë po përballet, apo edhe se si ta menaxhoj ndoshta më mirë këtë situatë. Edhe ka pasur momente kur ajo duke dashur që t'ju përgatisë juve me jetën, edhe është shkëputur pak nga juve. Patjetër, nëna ime në atë kohë punonte si defektologe dhe ishte shumë e angazhuar për një grua, le të them, mund të ketë ka qenë avangardë e kohës së saj, sepse në atë kohë kishte shumë pak gra që ndiqnin aktivizmin publik, siç ishte ajo një aktiviste shumë me pasion, përveç obligimit, le të them, të një marrëdhënie punës që kishte. Por ishte edhe një strategje shumë e mirë e jetës. E ka dashur jetën, ka qenë shumë allegro si person, çdo herë nga ajo kam mësuar realisht që jeta nuk ka anën negative të saj, vdekjen, po të jetuarin keq. Dhe unë jam përtej se e lumtur sepse ajo ka pasur jetën që ka dashur ta ketë. Ndonse pak shkurt, në një moshë shumë të re, në moshën 41 vjeçare ajo ndroi në fakt jetë, mirë po para se jetoi, mendoj që ka jetuar ashtu siç ka dashur. Dhe për të pjesë nuk më vjen fare keq. Por në kohën kur ajo kuptoi që nuk ka kthim pas, sepse ishte vetëdijshme, ishte koshiente se çfarë pret, normal që filloi ta ndronte edhe atë strategjinë e të sjellurit me ne, duke na mbajtur më larg që mos të përballemi me dhimbje që kishte ajo. Që ta kemi më lehtë, por jo që e lehtësoi. E kupton se faktikisht kur ndoshta nuk kam pasur moshën për ta kuptuar, mirë po kam qenë gjithmonë kërkuese dhe kam hulumtuar se çfarë do të thotë një sëmundje e tillë, dhe deri diku e kisha të qartë edhe unë që një ditë mund ta humbas atë dhe ti si fëmijë don ta shfrytëzosh secilin moment me të ëmën. Mirë po nga ana tjetër nuk e di, ndoshta me sfidat piqesh edhe më tepër se që pret, dhe ndonjëherë edhe duhet ta aktrosh për të mirën dhe mirëqenjen e saj mentale. Por që nuk ishte fare e lehtë sepse normal që në atë kohë e mbaj mend, unë kam qenë në vit të parë në studime dhe e ishte shumë e rëndë për mua sepse në atë kohë ishte në spital në qytetin e Tetovës dhe më duhej të udhtoj çdo ditë, të rri çdo natë me të në spital dhe të nesër me të udhtoj për në ligjërata, sepse nuk doja t'i leja anër të studimet, dhe ishte edhe një mision që e kisha marrë nga ajo që patjetër të isha shumë e rregullt dhe suksesshme në studime. Dhe e mbaj mend që edhe në momentet më të vështira të saj dinte të më merr në telefon dhe të më jep kurajo dhe të më thotë mos hajde sot se jam shumë mirë, vazhdo shiko punën ande, mirë po ka qenë vërtet një periudhë shumë e rëndë për të mbajtur kaq barë të rëndë në supet e një 17 vjeçare në një kohë kur moshatarët e mi ndiqnin komplet një jetë tjetër, një jetë të argëtimit normal të moshës që na takon, por që fati nuk vjen tek të gjithë njëjtë dhe ne duhet patjetër të pajtohemi me atë që na servohet nga le të themi nga universi, dhe unë mendoj që ka qenë një fat i imi që ta përballoj këtë. Në atë kohë kam menduar i keq, po tani them se është edhe i mirë sepse nga ajo dhimbje jam mësuar të ringritem edhe në betejë kur dash të bëj revolucion
për të kthyer kthesa të mëdha. Sigurisht, pikërisht ndoshta kjo dhimbja ty të është kthyer pastaj në forcë të ka bërë kjo Liridona që je sot. Mendoj që po, ka kontribuar mjaft. Ndonjëherë them që ma ka hequr atë pjesën e ndjeshmërisë, dhe ndonjëherë them që këtë pjesën e cinizmit apo arrogancës të butë, le të them, ma ka imponuar si një mekanizëm mbrojtës ndaj shumë situatave. Jo çdo kush normalisht pret dhe e mirë kupton, mirë po gjithmonë siç thash, jeta më mësoi që duhet mos ta kursej dashurinë, mos ta kursej empatinë, mos ti kursej shumë gjëra, dhe mendoj që kur dhimbja është në mënyrë konstante e pranueshme, ndonjëherë dhimbja të bëhet edhe si flamur, ndonjëherë të bëhet edhe si mision. Tek unë është bërë si mision dhe mendoj që është një rrugë që duhet ta vazhdoj ende. Sigurisht. Ti pikërisht nga kjo situatë u bëre pastaj pjesë e një kauze të madhe, duke u angazhuar, duke dhënë ndoshta edhe më shumë nga vetja shpeshherë, për t'ju dalë në ndihmë pastaj edhe shumë grave të tjera që kanë nevojë. Ka pasur ndoshta momente kur ke menduar të tërhiqesh dhe çfarë të ka bërë që mos ta bësh këtë? Ka pasur shumë momente të tilla dhe ti e din që e kam biseduar me ty së fundmi që nuk mundem ta vazhdoj më, sepse me të vërtetë po i përjetoj gjitha, le të them, diagnozat e grave me të cilat unë bashkëpunoj, sepse është një mision i rëndë, edhe është një mision i dyfisht, jo vetëm me luftën e kancerit si betejë, le të them, edhe si mortaje e këtij shekullit, por edhe me mentalitetin e masës me të cilën ne përballemi, sepse kemi një neglizhencë shumë të tekshme tek popullata jonë, jo vetëm tek gratë, por edhe tek meshkujt, sepse xherr tangohet si një çështje që i përket vetëm gruas, në ndërkohë që ne po mundohemi ta edukojmë masën, sepse kanceri i xhirit tani më nuk është vetëm sëmundje që prek gjinin femrore, po prek edhe meshkujt, dhe ne kemi të evidentuar edhe meshkujt me kancer të gjendrës së xhirit, dhe mundohemi të edukojmë masën që kjo kërkon një aleancë të përbashkët edhe të burrave të grave për të çuar të mision përpara dhe për ta ulur numrin e atyre pacientëve që diagnostikohen fatkeqësisht në fazë apo stadium shumë të avancuar të sëmundjes, kur është edhe më e rëndë kurimi, kur është më i rëndë edhe trajtimi i sëmundjes, dhe fatkeqësisht gratë përfundojnë me një cungim të tmerrshëm fizik nga kjo sëmundje, e cila pastaj patjetër që ka edhe pasojat e saj psikologjike, sepse nuk është vetëm një luftë me kancerin, por është edhe një luftë me feminilitetin, është një luftë që të humbet nga atributet që të bëjnë të dukesh grua, dhe padyshim që kërkon edhe përkrahjen jo vetëm të partnerit mashkull, por edhe të gjithë familjes. Dhe tani më 18 vite po e ushtroj këtë, le të them, si mision, dhe së fundmi po përballemi me paciente shumë të reja, të cilat diagnostikohen me kancer të xhirit, pacientja më e re fatkeqësisht është vetëm 17 vjeçe, një fakt shumë trishtues dhe mjerues për një vajzë në atë moshë ende pa filluar jetën të përballet me sfida për të cilët duhet të luftoj për ta kuptuar jetën. Ne ndonse nuk i bëjnë shumë shpesh publike aktivitetet tona, sepse është një çështje shumë e ndjeshme e cila kërkon të ruhet atë etikën, le të them, personale apo të integritetit të pacientit, mirë po ne jemi në vazhdimsi, në kontakt të vazhdueshëm me pacientët dhe ndëgjojmë histori të ndryshme. Dhe së fundmi, së fundmi kam filluar të bashkëndjej më tepër se ç'kërkon norma e një aktivisteje, dhe e shoh që më rëndon, ndonjëherë kthehem në shtëpi dhe më duket sikur gjitha llojet e kancerit i kam në trup, dhe me të vërtetë më rëndon psikologjikisht, mirë po në moment kur them që nuk e bëj më, ka shumë zonja që më lajmëruan dhe më thuan fal fjalimit tënd në këtë event apo këtij aktiviteti unë zbulova në fazë të hershme kancerin, dhe kjo pastaj më inkurajon edhe të vazhdoj më tej. Nuk e di, është një mision që shumë pak duan ta bëjnë, shumë pak duan edhe vajzat që të cilat kanë pasur njëjtë me një anamnezë familjare siç jam unë, mirë po nuk e marrin përsipër, sepse kërkon jo vetëm angazhim, kërkon kurajo, kërkon guxim dhe kërkon një mendje të shëndosh dhe të fortë.
dhe kërkon një përkrahje mbi të gjitha. Dhe përkrahja e gruas për gruan nuk duhet të jetë vetëm instinkt, po duhet të jetë edhe atributi mençurisë së një gruaje. Dhe këtë duhet ne ta kultivojmë në mendjesinë e grave tona. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në këto betejë të sëmundjeve, po ndodh në çdo fushë ku gratë le të them janë në poligone të aktivizmit të njëjtë, shohim një mospërkrahje të panevojshme dhe mendoj që kjo është një regres që i bëhet çdo hapi që hedh përpara një femre e caktuar. Po, sigurisht nga gjitha këto historitë që i ke hasur në përditshmëri, ka pasur ndoshta një moment për ty më i dhimbshëm, po që pastaj të ka transformuar dhe të ka bërë kjo që je sot nga këto historitë që i ke dëgjuar dhe me të cilat ke punuar ndër vite. Frika çdo herë ishte e madhe në këtë që doja nis, sepse në fillim unë dilja dhe bëja thirrje të gjitha zonjave grave që të bëjnë kontrollet parandaluese mjekësore, të caktojnë një takim tek mjeku, të bëjnë një mamografi, të bëjnë domethënë analiza periodike mjekësore, por në ndërkohë që edhe unë kisha atë domethënë kisha frikë nga i hapi parandalues i atij kontrollit të tillë. Derisa mjeku, onkologu Iliri, të cilin e përshëndes dhe falenderoj shumë për bashkëpunimin, Ilir Ismailin dhe Ilir Vela, gjithashtu janë dy mjekët të cilët paralelisht punojnë me ne në këtë mision, më morën në telefon, tha shiko, se s'po ta kuptoj, tha esencën, ti po bën thirrje tha grave tjera, në ndërkohë tha nuk po vjen vetë për kontroll. Për një çast normal rrin dhe mendohesh dhe ke 100 kalkulime në kokë dhe në çast kuptova që derisa nëna ime, duke e ditur fundin e saj, nuk hezitoi as edhe 1 minutë të luftoj me jetën, pse mos duhet unë ta bëj. Gjithmonë e kujtoja veten se në fund të ditës e bija e kujt je, duhet ta mbajsh me dinjitet ato kuror të atij guximit që kishte nëna ime në atë kohë. Dhe në mënyrë të tillë i fillova edhe unë ato kontrollet dhe periodike mjekësore, të cilat pastaj padyshim u bën të pashmangshme dhe këtu patjetër në lejo të bëj thirrje gjitha vajzave grave, po edhe meshkujve, që ta bëjnë rutinë dhe ta bëjnë pjesë të kompromisit pashyeshëm me veten, vetë kontrollin, si në fillim, pastaj dhe këto kontrollet periodike mjekësore dhe mamografin, patjetër, sidomos tek ato vajza që kanë, siç thash, një histori familjare apo anamnezë familjare të kancerit të thyrit, dhe jo vetë. Pasi gjithsesi ne po flasim vazhdimisht për kancerin si një nga sëmundjet më të përhapura në botë, po nga ana tjetër është sëmundje e shërueshme dhe kjo duhet të jetë ajo qëllimi apo edhe informacioni kryesor që duhet ta kenë gjitha gratë në një kohë kur po jetojmë sot, kemi vazhdimisht informacion, edhe ta lejon një grua të vjen në stadin e fundit në kontroll, është e palejueshme nëse mund të. Po, Kaltrina, unë e përmenda pak më herët se është një luftë e dy fisht, jo vetëm me sëmundjen, por edhe me mentalitetin. Ne në gjithë këto fushatat e vetëdijsimit që i bëjmë, pikërisht atë e kemi theks. Ngritjen e vetëdijes, sensibilizimin dhe ndërgjegjësimin e popullatës për të detektuar këtë sëmundje në fazat e hershme, atëherë kur kanceri i xhirit mund të quhet si një sëmundje lehtësisht të shërueshme. Po është e rëndë, është një sfidë shumë e rëndë sepse në çdo takim apo ligjërat, le të them, informative që ne mbajmë në atë karavanin roz që i takojmë në çdo komunë të shtetit, është një numër shumë solid i grave të cilat marrin pjesë në këto takime për të plotësuar informacion apo për të bërë një konsulencë falas me mjekët tanë. Ende është tabu, ende është një temë që gratë i stigmatizon, nuk e di pse, nuk është në rregull në këtë fundçekull ne ta vendojmë kompleksin para arsyes së shëndosh dhe në fund të pësojmë një fund fatal për shkak të mos alertit apo vetëdijsimit secila prej nesh duhet ta ketë pjesë të kulturës shëndetësore. Nga ana tjetër është e pashmangshme edhe mosbesimi institucional tek popullata.
që është shumë e drejtë, sepse ne vetë po përballemi me një le të them kolaps të sistemit shëndetësor, i cili nuk po siguron asnjë lloj trajtimi të duhur, dinjitos, njerëzor për pacientët, aq më shumë kur jemi një vend që pretendojmë të jemi pjesë e familjes së madhe evropiane, padyshim që edhe shërbimet apo cilësitë e shërbimeve duhet i ngjajnë paktën pretendimit të tillë, dhe jo një sistemi shumë primitiv me të cilat gratë edhe ndonjëherë ngurojnë të përballen sepse siç thash e kanë frikë dhe edhe fundin. Ka ndodhur raste që ndoshta edhe janë diagnostikuar me gabim ose kanë pritur gjatë në listat e pritjes për depistim apo për një eko të gjirit dhe jo pa faj qëndrojnë në atë pozitë, mirë po më e rëndësishmja është që secila prej nesh duhet ta njohë trupin e vet dhe të bëj kompromis për një vetë kontroll të paktën dhe çdo shenjë e pazakonshme që i shfaqet në trup ta raportoj në mjek. Dhe kjo duhet jetë pjesë e kulturës tonë të përditshme dhe të jetë parësore, domethënë të jetë prioritet, sepse shëndeti i gruas është dhe mirëqenia e saj psikologjike është yll bazë për të mbajtur një familje të shëndetshme, për të rritur fëmijë të shëndosh dhe gjenerata apo shoqëri të shëndosh dhe mbi të gjitha siç e theksoj gjithmonë, gruaja është mbajtse e podiumeve shumë të rëndësishme në jetë dhe padyshim që shëndeti i saj duhet të jetë në pjedestalin e kujdesit apo mirëqenies, të cilën e siguron edhe politikat shëndetësore, mirë po edhe vetë gruaja. I përmenda këtu politikat të shëndetësore, ka qenë pikërisht ky aktivizmi që ty të ka detyruar që ti të përballesh me politikën në vend, edhe me institucion. Pastaj ti kesh ata përballë qoftë në krijimin e politikave të ndryshme shoqërore dhe pastaj kështu gradualisht edhe ti vetë të kyçesh dhe të kesh një pikpamje tjetër për politikën në vendin tonë. Tani në këtë pjesë të podcastit do të ndalem pak më shumë tek politika dhe fuqia e grave për të cilën ti shpesh herë edhe e ke ngritur zërin tënd. Dhe një si grifsh. Po. Sa e sinqert është politika ndaj grave, domethënë, apo thjesht ato vetëm përdoren si kuota në këtë rast në vendin tonë? Politika, si edhe çdo sferë tjetër, mund të them që historikisht është ndërtuar nga burrat dhe shpesh e qe gruan le të them si një shenjë përmirësimi dhe jo si një bashkëudhëtare në një mision të tillë. Vendosja e kuotave ndoshta në një moment të caktuar ka qenë e duhur dhe e nevojshme për të hapur dyert, për të thyer ato tabut e aktivizmit të gruas në jetën publike, aq më shumë në politik, mirë po jo për ta mbajtur le të them atë derë hapur me dinjitet. Në kohën që po jetojmë, gruaja le të them përdoret vetëm si një kartë elektorale për të siguruar një vend në foltore dhe për të treguar civilizimeve perëndimore që ne po bëjmë një hap për të përfshirë gratë në politikë apo në jetën publike, po nga ana tjetër ato e shohim shumë inekzistente në politikë, e shohim shumë të heshtur dhe le të them pa një integritet të tavolinave de jure. Tavolinave vendimarrëse. Po, ti e ke thënë edhe herave të tjera që gratë në vendin tonë janë të zonja dhe të afta që të marrin pjesë në tavolina vendimarrëse. Jemi përballur shumë shpesh me përzgjedhjen le të them të misionarëve, politikanëve, aktorëve aksidental në politikë, sepse nuk janë aty për hir të asaj që i përkasin sistemit të meritokracisë, mirë po janë aty sepse në një moment të caktuar kanë treguar servilizëm të nevojshëm ndaj kreut partijak dhe unë e kam thënë edhe në një intervistë tjetër, janë ata që edhe ajrin që e thitin duhet t'ua verifikoj partia në të cilën përkasin. Në ndërkohë që kjo është një sistem që është ushqyer me vite dhe ka kultivuar le të them snobist perfekt, të cilët sot po ndërtojnë politika për të ardhmen tonë, aq më shumë për të ardhmen e qenies grua. Gruaja shqiptare ka potencial të fuqishëm për të marrë vendime. Unë them që ne kemi shumë gra të zonja sot të cilët kanë ndërtuar
vetëm për te asaj që mund vetëm të shihen si percepcion, mirë po janë të ndërtuara me intelekt dhe din të sulmojnë me intelekt, por që nuk e kanë hapësirën e duhur, nuk e kanë dorën e shtruar të duhur dhe mbi gjitha nuk e kanë përkrahjen e strukturave partijake të cilat po ja zënë çdo ditë më shumë frymën demokracisë brenda strukturave partijake dhe gratë po i identifikojnë si një grup i pafuqishëm duke i grumbulluar ata në forume të grave, një gjë Dhe për forumet e grave ke një qëndrim, do me thënë një po, është shumë një kundra. term totalisht komunist të cilën nuk përket me ligjin për të drejtat të barabarta dhe për përfaqësimin e drejt apo adekuat gjinor. Nuk ka nevojë të kemi një forum gruaje, po duhet të kemi një strukturë partijake që përfshin në mënyrë të barabartë edhe gratë dhe duar edhe burrat, mirë po në duhet ta cek patjetër duke i përzgjedhur ata me cilësi dhe jo dhe në aspekt gjinor. Jo domosdoshmërisht duhet jetë një grua e ulur dikun nëse ajo nuk ka cilësi të nevojshme. Ne kemi edhe gra shumë që bartin poste të caktuara publike, mirë po nuk ja kemi dëgjuar zërin asgjë që i përket paktën qenies në mbrojtje të qenies së saj. Dhe kjo është për të ardhur keq, sepse pastaj një tjetër problematik që pak a shumë e theksove dhe pak më përpara. Domethënë qenien femër ta determinoj një grua e cila dështimin e ka pjesë të karrierës së saj profesionale dhe politike. Më shumë politike sepse profesionale dyshoj që mund të jetë përzgjedhur dikush duke shiquar le të them biografitë profesionale. Po këtu pastaj është një tjetër problematik që lidhet drejt për drejt me gratë, përkrahja apo mos përkrahja që gratë e kanë për njëra tjetrën në politikë. Kjo ndodh sepse ne jemi rritur dhe këndellur në një sistem që nuk na ka mësuar të jemi bashkë, por në një sistem që ka krijuar dhe ka nxitur le të them konkurrencë jo të shëndosh. Dhe gjithmonë zilia ka qenë ajo hija gjigante e cila e ka mbuluar le të them misionin e shëndosh në të cilën e ka marrë një grua përsipër për të punuar ose për të bërë. Po besoj që kjo duhet ndryshuar ngadalë, sepse kur gratë bëhen aleate dhe jo rivale, padyshim që janë më të fuqishme dhe mund të rezistojnë më shumë, aq më shumë që ne kemi një arenë politike ku grave shumë pak ju jepet mundësi, sidomos në ekzekutiv. Nuk mbaj mend nëse ka qenë ndonjë grua udhëheqëse ndonjë posti ministror, i shohim vetëm si deputete. Dhe ju japin fjalë atëherë kur duhet të zbutet le të them ndonjë çështje dhe jo kur duhet t'i tregohet palës tjetër që ne kemi gra që sulmojnë le të them me dije, me profesionalizëm, me intelekt. Nuk kemi parë kuota nuk është e domosdoshme edhe për përzgjedhjen le të them të një kryetare komune. Po, flasim gjithmonë për gjitha këto, lejo të them se për gjitha këto arritjet historike që i quajnë disa politikan, për mua vetëm një gjë është historike që asnjë femër nuk është në post të lartë udhëheqës. Dhe kjo është padyshim historike. Tek këtu mbyllet muhabeti. Për dallim domethënë nga situata që është në vendin tonë, është krejt ndryshe situata me rajonin, vendet fqinje siç është Shqipëria dhe Kosova në këtë rast, me përfaqësimin e grave qofshin ato në institucione apo edhe në pozita vendimarrëse. Në këtë rast së fundmit je përzgjedhur edhe si këshilltare e jashtme e një figure të madhe siç është Edisa Spiropali, në këtë rast edhe kryetare e Parlamentit të Shqipërisë. Si është kjo ndjesi apo dinamika që zhvillohet? E përmende edhe më vetë që dallon, domethënë dallon shumë sepse në Shqipëri kyçja apo gruaja si pjesë përbërëse e sistemeve politike është e domosdoshme. Dhe ne e kemi parë që në qeverisjen e atyre mazhoranca ka qenë më tepër gra se sa burra dhe është një kulturë të cilën e kultivon vetë sistemi në mendsinë e popullatës dhe kjo më është bërë atje kosto mendësie, gjë që mungonte ne. Të punosh, të jesh këshilltare e Edisës Spiropalit padyshim që nuk të lejon të mbetesh në një zonë komoditeti. Edisa nuk është një grua që
e dëshmon forcën, po është një gruaja që jeton atë çdo ditë. E them këtë sepse është një gruaja që inkurajon dhe motivon shumë. Është një nga ato figura që nuk pranon, mund të them, përgjigje të lehta dhe nuk pranon ide pa substancë. Dhe është një grua që zgjedh për krah vetëm gra të forta. Dhe unë me të vërtet e ndjej veten shumë të privilegjuar të jem krah saj, sepse ajo ka shumë qëllime të qarta në politikë, sepse beson që politika nuk është as post, as zhurmë, po është një përmbajtje, është një përgatitje dhe mbi gjitha është një Po një këshill që përgjegjësi. ndoshta ta ka dhënë ajo në lidhje me politikë bërjen, apo nuk donte? Po, dinamika me të cilën ne punojmë me Elisën është ndërtuar mbi një themel shumë të fortë të respektit intelektual dhe jo të hierarkisë, le të them, për pozitën që mban ajo. Është një bashkëbisedim shumë i hapur mes nesh dhe është një bashkëbisedim që pranon, le të them, idea edhe pa imunitet ndonjëherë, po që kanë përmbajtje analizë dhe nuk e ka, domethënë, për problem të merr një mendim nga ti dhe ta përpunoj atë dhe të ta vë në provë, le të them, idenë. Kur këtu nxiteshin pyetjet se si unë arrita të jem këshilltare e Elisas Piropalit, do ta sqaroj këtu sepse nuk kam pasur radhë. Me Elisën jemi takuar në shumë ngjarje të cilat na kanë lidhur profesionalisht, sepse unë punoj në administratë shtetërore tani më 16 vite dhe padyshim që na kanë lidhur ngjarjet e përbashkëta dhe në bisede sipër patjetër që ka njohur, le të them, përkushtimin tim dhe një ditë mora një ofertë nga ajo me të cilën unë me vërtet ndihem krenare dhe me përkushtimin më të madh e kam pranuar. Dhe siç them, ishte një ofertë që nuk kërkonte servilizëm, nuk kërkonte klientelizëm, por kërkonte vetëm dinjitet dhe një përgjigje të shëndosh dhe një përgatitje nëse jam e gatshme për sfidat të cilat ajo ka nisur përpara. Dhe kjo e bën edhe më të madhe Elisën edhe si politikane, po edhe si grua. Dhe kur po i tregoja që njerëzit kanë pyetje se si kam arritur deri këtu, i kisha një përgjigje shumë interesante nga ajo, tha, nuk di sa pse duhet të merresh me një gjë të tillë, tha, ti je në një makinë të blinduar dhe po mërzitesh, le të them, për një qenë ndacak që lek jashtë. Dhe është me të vërtet shumë e saktë si përgjigje, sepse ne gjithmonë mundohemi të shkelim mbi suksesin e tjetrit, pa i duar trokitur për gjitha të mund, le të them, për gjitha të sakrificë që dikush jep nga ne për të arritur në pozita të tilla. Mirë, po mund të them që ajo ka një intuit politike të jashtëzakonshme dhe një disiplinë që ta imponon me shumë respekt. Po. Do i kthehemi përsëri vajzave në politikë, posaçërisht këtu në vendin tonë. Sipas teje, çfarë është ajo që i mungon në këtë rast një vajzë shqiptare që të kyqet në politikë? Pasi fakti që ato po mungojnë edhe nuk janë të pranishme, kanë diçka që vajzave shqiptare realisht si individ, si personalitet nuk i mungon asgjë, nuk i mungon as vizioni, nuk i mungon as pasioni, nuk i mungon as përgatitja profesionale, po madje edhe guximi, dhe pse në momente të duhura nuk e shfaqin. Vajzave shqiptare ju mungon hapësira, e uzurpuar pikërisht nga meshkujt dhe nga i maskilizmi toksik dhe vulgar që shfaqet nga meshkujt shqiptar këtu në vend. Kjo ju mungon vajzave shqiptare. Ne e dim shumë mirë që kemi pasur shumë vajza të zonja të cilat kanë përfunduar me goditje ndër brez dhe kanë hasur në një luftë të pamëshirshme, siç thash, të vulgaritetit, të mashkulloritetit, se nuk më vjen të them burrëri, sepse nuk është burrëri të sulmosh një grua kur nuk din si ta heqësh nga skena, duhet ta sulmosh në vlera morale dhe është një gjë që në mesin e popullatës tonë, le të them, është i pranishëm dhe e perceptojnë dhe e thithin njerëzit. Prandaj ne duhet ta ndryshojmë këtë vektorin e të menduarit, sepse vajzave shqiptare ju mungon vetëm hapësira dhe një mbështetje nga meshkujt, le të them, për ta
Për të dëgjuar në këtë rast edhe Tu zëri ndëgjuar dhe mos tyre. mos të objektivizohet prania e tyre si qenie grua. Domethënë të vlerësohen për intelektin që kanë dhe jo për praninë apo për prezencën fiktive për të mbushur numër. Po nga ana tjetër, patjetër që kjo duhet të jetë edhe misioni vetë grave, sepse nuk mund të lejojmë që ne me barierat që janë krijuar miratim të shfuqizohemi nga të qenerit ajo që duam të jemi. Dhe kjo padyshim shkon si mesazh për të gjitha gratë të cilat janë të kyqura në struktura partijake, të cilat bartin një postë dhe shkon padyshim për zonjat e para, gratë e funksionarëve tonë të cilat nuk po i shohim në asnjë mbledhje, të cilat duhet të japin një mesazh për të ngritur iniciativa të tilla. Këtë që po e bëj unë sot si mision duhet patjetër të jetë një nisje le të them me shumë grave të cilat i kanë pasur burrat e tyre ministra të shëndetësisë. Të paktën. Por jo, domethënë i shohim aty kur do të jenë prezente ndonjë gala night, ndonjë shfaqje premi të teatrove që ndoshta më herët nuk e ka bërë, po e do statusi është aty. Jo, këto duhet patjetër të duken si fenomene dhe gratë duhet të jenë të zhurshme në këtë mënyrë. Jo pa përmbajtje, jo pa substancë, por të jenë të zhurshme në këtë mënyrë dhe t'i kërkojnë të drejtat e veta në një mënyrë që nuk do jetë privilegj t'ia siguroj tjetri, por do jetë nevojë sepse ajo duhet të jetë aty. Po, pasi tham, kemi vajza shumë të zoja dhe shumë të afta, që shpesher pikërisht nga kjo situata që është krijuar dhe kjo mendësia që është krijuar në vend, ngurojnë dhe nuk e marrin këtë hapin që të aktivizohen, kyqen dhe frigohen nga njollosja nesër në pikën më të dobët që është morali në këtë rast. Nga një konstrukt apo matrizë sociale shumë të mbyllur dhe me mbetje padyshim patriarkale. Ndoshta se të sofistikuara deri në një shkallë, mirë po të pranishme. Dhe gruaja padyshim që kur ka atributet për ta vlerësuar veten dhe për të kërkuar një vend ku ajo mund të bëjë ndryshime, njolloset, abuzohet me emrin e saj, etiketohet si e përdal, etiketohet sikur po bën një mëkat kardinal dhe gratë ngurojnë sepse çdo herë unë e them edhe si në shaka se statusin të qenurit gruaja e dikujt tek ne e kanë si titull akademik, një gjë që është shumë jo e pranishme për një grua e cila jeton në këtë shekull dhe një grua e cila edukon një brez të arshëm, i cili duhet të mendoj padyshim ndryshe nga ne. Ne kemi cekur edhe sepse kemi fëmijë që shoqërohen bashkë dhe kemi cekur që ne duhet të edukojmë sidomos djemtë që gratë i shohin, vajzat i shohin si qasje të barabartë dhe normal që ne të një gruaja që është e formësuar mirë nuk mundesh të qasesh si në epërthi, po do të qasesh si barabartë sepse nuk të afron mundësi ndryshe. Pa bërë këtu një lëmsh, le të them, shpjegime për feminizëm toksik, sepse feminizmi nuk do të thotë dublim rolesh, mos të keq kuptohem, sepse kemi edhe feministët që kanë agjendat të taktuara, të cilin feminizmin e shpjegojnë një epërsi ndaj burrit apo luftë ndaj burrave. Jo, feminizmi i shëndosh do të thotë aleat me ndasitë të cilat ne vim në këtë jetë duke bërë gjërat përbashkëta me ato ndasitë të cilat i kemi. Duhet të edukojmë vajzat të cilat nuk do të bëjnë kompromis për ato që duan të fitojnë në jetë dhe të edukojmë djemt që gratë do t'i respektojnë si qenie të cilat sjellin një jetë, sepse jeta nuk vjen nga një manual, po vjen patjetër nga një grua. Para se të kalojmë te kjo çështja e feminizmit që e preke pak, dua të ndalem akoma tek kjo tema e politikës. Sipas teje, ka një moshë kur një person duhet të futet në politikë? Ose sipas teje cila do të ishte idealja mosha? Për të futur në politikë mendoj që njeriu duhet ta ketë jo vetëm moshën, po background. Në momentin kur ai ka një arsye më të madhe se vetja për të futur në politikë dhe për të bërë një ndryshim. Dhe mund të them që mosha mund të jetë në disa segmente edhe relative, sepse në të 20-tat ti futesh në politikë me një pasion, me një idealizëm, me një guxim, është një moshë e shkëlqyer për të mësuar, për të ndërtuar, dhe këtu unë çdo herë dua të tek atë që partitë tona politike nuk kanë një shkollë politike me të cilën do rrisin politikan, do kultivojnë politikan. Të në një ditë të bukur të vendosin atë një front ku do i takoj vendi sepse ajo është kalitur dhe është ndërtuar, është përgatitur.
Po jemi mësuar që të kemi një one-man show, një ministër për gjitha dikasteret, i njëjti profil, edhe ministër i financave dhe i drejtësisë dhe ekonomisë, ekspert për gjithçka, gjë që është e pamundur. Pastaj kjo mosha në të 30-tat ke më shumë përvojë, më shumë qartësi se çfarë don, dhe ndoshta je në atë stad për të futur atij posti le them. Pastaj kjo e 40-tave është më pas kur them që më shumë ke ndikim, me përvojën dijen që ti ke absorbuar gjatë gjithë jetës, dhe si të tillë ke njohje dhe qasje më të thella për të lënë një gjurmë apo për të qenë vula e kohës dhe si lokomotiv për gjeneratat e ardhshme. Por gjithmonë duhet pasur parasysh diçka, që politika nuk ka nevojë për njerëz që duan të bëhen dikush, po për njerëz që duan të bëjnë diçka. Dhe ne këtu i ngatrojmë të gjëra. Ne kemi një marsh egosh të fryera të shumë politikanëve, të cilët luftojnë në mënyrë për të qenë primati i ndonjë gjëje që duan ta bëjnë. Jo se ndoshta nuk duan të kandidohen në të njëjtën pozitë, por ato nuk dinë tjetër çfarë të bëjnë, sepse nuk kanë një profesion të saktuar, fatkeqësisht. Kështu që mendoj që posti i mbartjes politike vjen me pjekurinë e moshës. Nëse do i kishte ndarë kështu me poste, flasim tani me çështje ministrish, për shembull, cila nga ministrit do t'ishte kështu sipas rëndësisë, dhe me çfarë moshe ti do i vendosje ministrat nëpër ato ministri? Tani po më bën një pyetje që duhet të jem edhe subjektive, sepse ti e din që unë kam punuar me shumë ministra, po, dhe të moshave të ndryshme. Të moshave të ndryshme, po, arrivist me shumë pasion, por që se kam pasur pregaditjen e duhur. Mund të them kështu që së fundmi kam punuar në Ministri të Financave, dhe është një nga ministrit më kyçe në vend, le të them një nga ministrit më të rëndësishme, sepse projektohet buxheti i një shteti, ndahen le të them lekët për çdo zhvillim, qoftë infrastrukturor, social apo gjithçka në shtet, dhe mendoj që aty duhet një pjekuri dhe një maturi shumë e thekshme, një higjienë mendore politike, një pacifizëm moral politik, se kjo është krejt një komponent shumë komplekse e ndërthurjes së një njeriut, por edhe një individ i cili diti t'i bie ndonjëherë tavolinës dhe të marrë vendime të duhura. Ka pasur ministra të cilët ndoshta kanë pasur përgatitjen profesionale, por nuk kanë pasur guximin. Ka pasur ministra të cilët ka qenë e kundërta dhe asnjëherë dikush i ndërtuar apo i kompletuar mirë. Por relativisht të ri. Unë për vete, ndoshta tash mosha është shumë relative, mund të hasim një 30 vjeçar shumë më i pjekur nga një 50 vjeçar dhe mund ta vendosim aty, sepse shiko, tani evaluojnë edhe bindjet, evaluojnë edhe shoqëria dhe gjithçka, edhe teknologjia e ka bërë të vetën. Ky le të them globalizmi po sjell një sër të rejash të cilat ndoshta edhe moshat më të shtyra nuk mund të adaptohen, e kupton, dhe është një ndërthurje po që kam punuar edhe me ministra të cilët kanë pasur entuziazmin, mirë po nuk e kanë pasur maturinë politike dhe kanë pasur edhe postoja nga kjo, po që prap mund të them që një moshë mbi të 40 ndoshta do ishte shumë më ideale, dhe do të kisha thënë një njeri i kompletuar, i ndërtuar, i pjekur për atë post, dhe një njeri i cili nuk do të shëroj komplekse dhe frustracione tek të punësuarit. Urojmë që këto këshillat e tua ti marrin parasysh këto udhëheqësit e partive politike kur i marrin vendimet pastaj për të emëruar. Po unë i kam debatuar edhe në sy me ta, dhe prandaj po them që është shumë e rëndë të deportosh si femër aq më shumë, ku duhet të hapësh këshilla një mashkulli, sepse unë e kam ndier këtë paragjykimin e këtij maskilizmit, ndoshta ndonjëherë me një buzëqeshje të panevojshme, ndoshta ndonjëherë me një shikim jo të duhur për të treguar vendin se ai është ai që duhet udhëheq, mirë po mbi gjitha kam qenë aty, kam qenë prezente dhe kam shprehur mendimin tim. Po besoj që kohrat do ndryshojnë duke rezistuar dhe duke mos u dorëzuar.
Po, ne jemi këtu që bashkë, do me thënë ta përcjellim këto mesazh, po mesazhe si kjo ti ke përcjellur vazhdimisht, kur e theksova unë edhe në hyrjet podcastit që të kemi pas të pranishme vazhdimisht edhe në media, dhe dua pak të kjo pjesa të ndalem pak për mediat dhe opinionin publik në përgjithësi. Është vëmendja që e merr një grua në media, vetëm se është e bukur, apo për mendimin që ajo e thot? Shumë aktuale dhe e pranishme. Fatkeqësisht shpeshherë është për pamjen. Po nga ana tjetër, një grua edhe e bukur edhe e mençur është një kryevepër në vete, le të them. Sepse një grua që din ta mbaj veten, mund të them që është një zotësi e saj. Por fatkeqësisht nuk është ashtu. Gjykohen vetëm për pamjen, edhe kur një grua ka një ide briliante, le të them një analizë shumë të thellë apo një qasje më ndryshe të tjerët, çdo herë mediat mund të them që e kthejnë vëmendjen tek veshja, e kthejnë vëmendjen tek gjestet e saj apo tek zëri i saj apo toni i saj. Dhe ndërsa derisa një burr, le të them, në publik komentohet për përmbajtjen e fjalës, gratë shpeshherë komentohen për tonalitetin apo për zërin. Thjesht është një stigm apo një paragjykim që në vazhdimsi dhe në mënyrë konstante ju bëhet grave, dhe kjo është, më le të them, lodhëse, po jo mjaftueshëm për të hequr dorë. Padyshim. Po ti personalisht je përballur ndonjëherë apo je keq interpretuar ndonjëherë publikisht? Është keq interpretuar qëllimi jot, kauza jote? Po, patjetër, atë shumë shpesh, sepse çdo herë kam qenë një revolucionare pa kompromis. E them këtë për të inkurajuar vajzat e reja të cilat duan të ndryshojnë diçka, kanë zë dhe duan ta bëjnë, që mos të dorëzohen asnjëherë. Po, jam paragjykuar, jam stopuar, le të them, kur kam folur për shëndetin e grave, kur kam folur për të drejtat e grave, kur kam folur për vendin e grave, për pajcimin e tyre, për, le të them, për vetë promovimin e tyre, por që ka qenë një keq interpretim që është munduar ta zhboj apo të zavendësoj, le të them, qëllimin duke sulmuar qëllimtarin. Kështu mund ta them më qartë, dhe po them që sa më i vërtet të jetë ajo që përfaqëson, aq më shumë do kesh goditje dhe aq më shumë do të keq interpretohesh nga ata të cilët ju lëkundët ndoshta kultuku, apo ata të cilët e dinë që nuk kanë meritën për të qenë një vend të duhur. Kur ju prishet rahatia. Qenia njerëzore është qenie referenciale. Ajo që ai servohet, atë e percepton, atë e absorbon, po asnjëherë nuk e përpunon dhe të vetë reflektoj se ku është gabimi. Po thjesht ne akomodohemi të qenurit ajo që jemi duke na ofruar dikush atë pozitë, dhe mendoj që nuk jemi mjaftueshëm kërkues nga vetja për të bërë gjëra të mëdha të cilat do të jenë patjetër e mira e kolektives të gjithë shoqërisë. Po ti personalisht a ndihesh ndonjëherë vetmuar në gjithë këtë betejë publike që e bën? Padyshim, ka momente që ndihesh vetëm, ka momente që nuk e ndjen përkrahjen e duhur. Mua nuk më trazon shumë mos përkrahja e meshkujve, se është si e pritshme, dhe e di që është, le të them, një betejë me ta për të mbjellur vendin për një grua. Qoftë ndoshta mos isha unë, le të jetë edhe dikush tjetër, po thjesht për të hapur llogore ku gratë do të luftojnë, apo poligone ku gratë do të luftojnë në mënyrë të barabartë me burrat. Më bezdis ajo çështja e pabesë e mospërkrahjes së grave. Dhe kjo është, domethënë, cungimi më i madh i aktiviteteve tona. Më pengon ajo që gratë nuk janë shumë suportive me njëra tjetrën, ti e din shumë mirë në çdo ngjarje që kemi organizuar ne, të paktën edhe për këto temat sociale humane, sa i pakt është numri i grave të cilat vinë aty për të qenë prezente, për të suportuar, ndërkohë gjitha kanë nga një hall të tillë në shtëpi, dhe gjitha kjo nga një frustracion i panevojshëm pse kam nisur unë, ti ose tjetra. Unë mendoj që në çdo sferë ka hapësirë për çdo njërin,
Nëse ti je mirë në këtë që bën, nuk mund të jesh e mirë në çdo fushë tjetër, e imja është vetëm të duar trokatë dhe të mbështet, dhe mendoj që në mënyrë të tillë vetëm mund ta hapim shtyqe të reja drejt të suksesit, atëherë kur ta shohim njëra tjetrën aleate dhe kur ta shohim të barabartë. Dhe po ka momente ku jam ndjer e vetmuar, po prapë po them, jo mjaftueshëm sa të dorëzohem për asaj që e kam thurur dhe projektuar në kokë, sepse besoj që gratë kanë natyrë shumë integruese, progresive, janë proaktive, produktive dhe duhet ta shfrytëzojnë atë në mënyrë të duhur dhe në moment të duhur. Po, a mendon se gratë shpesh edhe i friksohen suksesit vetë në këtë rast nga frika e vetmisë? Shpesh në ç'kuptim nga frika e vetmisë? Din pastaj të përballen me situata të ndryshme në jetë kur të statusit ngelin. Po. Aha, okay. Po, patjetër kjo është një historikisht një mbetje në mendësinë e grave të cilat mendojnë që pjesa e suksesit apo e ndërtimit profesional ndoshta do ju pengojë në ndërtimin e ndonjë lidhje apo statusit martesor, nuk e di, apo të ekuilibrit mes familjes dhe mes karrierës. Padyshim që është e rëndë në një rrugë paralelisht të ecësh të dyja, dhe padyshim që do thoja që familja është mbi të gjitha. Mirë po, një grua besoj që gjithçka që bën me pasion, bën me dashuri, bën me përkushtimin më të madh, dhe kur qëllon në një partner të duhur, mendoj që ka aftësinë për të bërë të dyja, sepse siç thash, duhet ta them atë tabun që burrat i gëzohen më tepër një gruaja që di të gatuaj vakte më të mira sesa ta flas latinishtën e lashtë. Fatkeqësisht pasi po shohim ne në përditshmëri sikur shumë po i jepet hapësirë pikërisht asaj që e theksove dhe ti pak më herët, këtij feminizmit toksik, sikur po keq interpretohen, po keq kuptohen. Ky feminizmi toksik disi po xharon dhe po i demonizon meshkujt. Humbin edhe vlerën, në këtë rast e theksuam martesën, po e nënvlerësojnë të njëjtën si institucion, po e quajnë atë shpesh ndoshta si një presion i heshtur për gratë që e duan karrierën dhe i detyrojnë të bëjnë si një përzgjedhje. Jo, shqipni, unë jam shumë kundër feminizmit toksik, e përmenda edhe më herët, domethënë ato janë shumë agjenda të caktuara të aktivistëve ndoshta që kanë pretendime të lobimit të ndryshëm që nuk dua t'i futem, por feminizmi duhet jetë në suaza të misionit të shëndosh. Unë thash edhe më herët, domethënë ne vim në jetë si gra shumë të ndryshme nga meshkujt. Të njëjtën, po njëjta vlen edhe për meshkujt. Çka është e jona të bëjmë, domethënë ndjesia e feminizmit duhet të jetë për barazi dhe për ndarje përgjithësisht, jo për ndarje rolesh në aspekt gjinor. Si nuk mundet një burr të ngel shtatzan, njëjtë nuk mundet edhe një grua të jetë më e fuqishme me një top futbolli se sa një mashkull. Ajo që ne mund të bëjmë është të ndajmë përgjegjësi, nuk di, në rritjen e fëmijëve, në arritjen e karrierës, në mbështetjen e njëri tjetrit, dhe kjo është qëllimi në fakt i këtij uniteti, i cili duhet të shkojë me disunitetin e perceptimit të shoqërisë tonë për barazinë gjinore. Barazi gjinore është ndarje e përgjegjësisë, nuk është dublim rolesh. Nuk mund të jesh nuk mund të jesh dy meshkuj në një shtëpi, po. Nuk dua të keq kuptohem, sepse unë e di që ndoshta keq kuptohem nga një ranë kur them që luftoj për barazi gjinore, vajzat e reja që në fakt nuk janë përballur akoma me jetën, sikur po ju krijohet një perceptim kritik i gabuar se ti mund fakt është se ti mund t'ja dalosh vetë dhe se ty nuk të duhet një burr në jetën tënde për të jetuar, se domethënë vazhdimisht ti ngulitet në kokë sikur martesa, krijimi i familjes nuk është gjithçka që ti duhet ta kesh si mision në jetë, dhe kur në fakt ne e dim që pikërisht jeta është vazhdimsi dhe këtë vazhdimsi. Jo, unë jam domethënë totalisht pro familjes dhe jam kundër gjithë atyre tezave
të shpikura, siç thash, nga agjentë të caktuar, sepse besojnë ato tradicionale në krijimit të familjes, po siç thash, duke respektuar hapësirën e secilit prej nesh. Nuk dua të bëj paralelizëm mes familjes dhe të qenurit vetëm, sepse padyshim që do zgjedh familjen, dhe besoj që një grua që ka arritur piramidën e saj të suksesshëm, e suksesit, nëse nuk e ka të përmbushur këtë pjesë, ndoshta pra do të keq kuptohem, mirë po them që nuk është e plotë në thellësinë dhe brendësinë e saj. Mendoj që familja është një dimenzion e cila të inkurajon për të bërë edhe hapa tjerë publik. Këtu nuk dua të paragjykoj gratë të cilat ndoshta kanë dashur të bëjnë zgjedhje, por nuk jo është ofruar fati i duhur dhe ti veçoj si pjesë ndarse e kësaj, mirë po, pra po them, unë jam pro familjes dhe mendoj që statusi me një njeri të zgjedhur për partner jete, me një njeri të mirë menduar, i cili është përkrahës mbështetës, nuk të pengon fare në rrugtimin profesional. Sigurisht se po. Kur mendon ti, Liridona, se je bërë kjo gruaja që je sot? Nuk mendoj ndoshta për një moment të vetëm, mendoj për një seri përplashtësiesh, humbjesh, zgjimesh, që më kanë formuar, le të them, kjo që jam. Ndoshta jam bërë gruaja që jam kur ndalova, le të them, së kërkuari miratimin e tjerëve për të bërë atë që dua. Gjithmonë të mirë, siç thash, të përgjithshme dhe të përbashkët. Kur mendova, kur ndalova dhe kur mendova me këmbë, qëndrova me këmbë në tokë atëherë edhe kur toka më dridhej, kam kuptuar që jam bërë kjo që jam sot. Po mund të them që gruaja që jam ndërtuar sot është ndërtuar me shumë heshtje, me net të gjata, le të them, pa gjumë, me dhimbje që nuk bërtiten për formuar. Çfarë do të donte Liridona e vogël sot nga ti? Liridona e vogël nga unë sot, nuk e di. Ndoshta do të donte një Liridon pa të dhimbje që ka kaluar, ndoshta pa e njohurat thellësinë e dëmshurisë, pa e njohur atë anën e shuplakave jetësore, ndoshta do doja një Liridon të shijoj gjitha ato të cilat moshatarët e saj kanë shijuar. Një Liridon që ndoshta forcën do ta kthente në vrishtësi dhe jo në vrasësi në momente të caktuara. Jam koshjente që ndoshta ndonjëherë qëndrimi im ndoshta nervozon, le të them, acaron shumë kë. Po do të doja një Liridon që do të nxirte në pak më tepër atë anën e butë të saj. Tani do shkoj tek disa pyetje që unë i kam quajtur pyetje flash dhe përgjigje të shpejta. Dua të më japësh përgjigje të shkurtra, edhe pse mund të jenë të vështira për ty, të më japësh shkurt. E këtë s'ma the tani. Po, ja, do të shkojmë me pyetjen e parë. Çka do zgjidhje ti, karriera apo dashuria? Do të zgjidhja dashurinë që nuk pengon karriera, ose të dyja ose asnjëherë. E tani kjo ishte ashtu diplomatike shumë. Si e tillë duhet të jem. Nuk ishe e sinqert tash këtu. Po, do zgjidhja dashurinë që nuk pengon karrierën, edhe them pra, ose të dyja ose asnjëra. Okej, do e zgjidhje forcën apo ndjeshmërinë? Sot ndjeshmëria është forca më e keq kuptuar që mund të jetë. Edhe kjo shumë diplomatike si përgjigje. Shkoj do me të tjetrën. ndjellja forcën, le të them, me dozë të madhe të ndjeshmërisë. Okej. Gratë. Tani më the të shkurta, mos më kërkote atë elaboroj. Po e lama ashtu, nuk diskutoj më thellë. Gratë janë më të forta në luftë apo në paqe? Në të dyja. Sepse mendoj që gratë dinë çfarë duhet të mbjetosh pa luftuar. Din të zgjedhin paqen edhe në luftra më të ashpra. Dhe më besohet që tani më ktheve në një indiom ku thotë që gratë janë si generalët, atyre nuk i intereson ç'humbje u ka kushtuar një fitore e madhe. Kjo ishte shumë e bukur.
Çfarë i thua dikujt që të quan emocionale kur ti flet fort? Emocioni im nuk është dobësi, është pikërisht arsyeja pse ti më dëgjon sot. Wow. Edhe a ke ndjerë ndonjëherë që dikush është trembur nga prania jote? Ti e ke ndjerë dikë që nuk është Që nuk trembur? është trembur. Se ma thua shpesh këtë. Unë e dëshmoj këtë, kështu me... Po, Jam dëshmitare. shumë dhe kjo ndodh zakonisht sepse nuk ka lidhje me zërin tim, po thjesht ka lidhje me qetësinë time në momentin kur njerëzit presin të eksplodoj. Po, dhe për fund një pyetje pak filozofike, po besoj edhe e ndjeshme që dua t'ja bëj edhe të ftuarve të tjerë kur bëhet fjalë për personalitetin edhe karakterin edhe ato se si e shohin veten. Ti e shikon veten si një diell, hënë apo si një yll? Nëse nuk i ke në një nënqiell të përbashkët, do zgjidhja, po nëse i ke në një nënqiell, do zgjidhja qiellin. Ti e mbi të gjitha. Në dimenzionin tim, mos keq kuptoa. Lirida, faleminderit shumë për mua, ishte shumë kënaqësi. Unë me ty sigurisht që do të kisha vazhduar edhe shumë tema tjera e bashkëbisedime tjera, por besoj me kaq sa folëm, kemi folë mjaft, edhe besoj që të na kenë ndjekur edhe me shumë vëmendje gjithë ata që është dashur të na ndjeken, pasi kemi thënë shumë gjëra të rëndësishme për jetën në përgjithësi, për politikën, për gruan, për forcën e saj, kështu që edhe një herë të faleminderit shumë që bëre pjesë të podcastit. Faleminderit ty shumë. Pavarësisht që jemi një studio ku gjyrojmë, unë sinqerisht jam ndjesh sikur jam në shtëpinë tënde, edhe pse kemi diskutuar që ka gjatë kohë që s'jemi parë, dhe me të vërtet jam ndjerë shumë e lirshme për gjitha që ndoshta kemi dashur t'ja transmetojmë publikut, ndoshta në ndonjë doslet e më jo aq shoqërore, mirë po besoj që kemi depërtuar dhe mendoj që formati i tillë, podcastave të tillë duhet të jetë pikërisht ashtu, që ne të depërtojmë në mendësinë e njerëzve dhe të mundohemi që të ndryshojmë le të them mënyrën se si ata mendojnë apo i qasen gjërave në jetë. Të jemi inspirim me gjitha. Uroj të kemi qenë ashtu dhe kjo është edhe vetë qëllimi i podcastit ton dhe këtu ne do ta përmbyllim këtë podcast, para se ta përmbyll sigurisht unë do të falenderoj edhe kompaninë e cila e mbështet realizimin e këtij podcasti, është agjencioni më i ri i marketingut për rrjetet sociale në vendin ton, të gjithë ju që keni plane, keni dëshirë për të ngritur bizneset tuaja, tani më keni një derë se ku të ofrojeni, e vetmja gjë që duhet të bëni është sigurisht të ndiqni rrjetet tona sociale, të ndiqni webfaqen tonë dhe aty do të merrni të gjitha të dhënat rreth pikërisht mundësive që Rare Group ua ofron të gjithë juve që po na ndiqni në këtë moment. Deri në podcastin e radhës, ju përshëndes.